Gati 1 vjet e gjys, s'po muj me dal pi, veç që po silë sopë, qatë kruk që keni poj, qatë të di. Që është? Që? A përse s'po muj me i, s'po më zën lift. Pa problem është tu për mu, jo veç për mu. Kreqa e me kolica. S'mo e kërkush që tash me dalë a barë jashtë. Se që 1 vjetë, nga ti 15 mujës ju më dalë jashtë. A do ka sa vjetë s'ka dalë jashtë. Pa problem është e ka dhe në qëtë ndërtesa. O konë plan një lift trejme, maru një lift malë. Pa, qa ka bo dalla vere, s'di, ven me maru lift trej, qatë vjetër ka ponu shumë mirë. Dikush para 3 vjetë ka pagu 3.000 euro, e ka renovu kretë, ka servisu, ka punu shumë mirë. S'ka pas nevoj që to me prish. Tani ka prish, ka pru do kabina vogël si trej, edhe dera ka ndru. Përse unë e thonë lift trej, pa kërkos mune me in kolica. Ja manku, ai Qazim Gashi ka thonë, letë blen kolica ma të vogël. Tash po delu në fajtor. Me qatë kolica në stop, me qatë lift kom dal. Jashtë. E s'di. Unë njëre kom shukat, pa, s'ku me lonë ashtu, kom anku në për ambasada. Se këto s'bon qështu. Dikush ka bo manipulim dhe qatë lift, a i ven me maru që tu lift, ka maru atje departament. Lift e atje, s'ka pas lift atje ka maru. Zdi që tash, jo metë si burg shtepjak. Për shemull, ti menoj 2-3 ditë mos me dalë jashtë që s'po dokit. Ajo 1 vjetë ma shumë. Sa dzet o konë mrena, si burg. E qështu ka të një farë probleme, pa s'do me inë. Unë e për qëta që komune, problem. Kryesorja është lifti. Lifti. Motra, kur po shke buk, me qëtë kolica vogël, me nëze poshtin, tani po del tomel në për lift, se s'po zen vogël. Unë e fillim kur ka pru ata, si pordera kom anku, vogël kom thonë, jo, ti s'pe marrë vesh. Unë s'po kuptoj qëfar njerëzi të nanë po këqër invalida me letësu tu kontra. Ven me bo 2 lifta, që tash faktikisht as njo për mu.